kur se skandaloze se nuk bëmë bo si armisht, bre. Nuk luftohet me metodat njëjta. Ata me nëzëspresin ti mu bo që ashtu edhe më të gjujtë mas njëna. Për kunder që është kunder regullave të UEFA-s e të futbolit, se dije të përmenë këtë që qëllimi i futbolit është mi bashku njerëz, edhe një ndër logot kryesore të futbollit e kena pa, aty e shohim çdo ndeshje, no rasizëm, no çapo dione plot sene të ndryshme që bin ndesh me kampanja ndryshme e futbollit. Përkundër kësaj, po ashtu do ta kemi parasysh që njëri nganjëherë del prej kontrollit për shkak të emocioneve, edhe futbolli është në ndër arsyet, mendoj unë. Tash jemi me kundërshtu. Pse është sporti më i popularizuar është sepse më shumë tipi krijt disiplina e sportive sjell emocion. Çaq shumë sjell emocion, unë vetë gjë jo vëshon, jo mi bindun krijt njerëz që kthyrin futboll, ndodhë raste e hub kontrollin edhe bohesh si fëmia. Tamos bukfalisht si fëmia bohesh. I ki 38 vjet ti bohesh si mi pas 5 vjet. Ka raste futbolit qasi pozite. Me gjithate, prap do të mumunu me majtë kontrolin, se ti futbolist profesionist. Por po ashtu, Milin Daku nuk do të arrojmë që a i kërkoj falje. Dhe njeri ju të i lejohet kërkim falja dhe duhet t'i pranohet. Kja është ne i kërkim falje që të duhet. Ja, se lojt i gojen. E ledzova unë edhe njerë, Matoshi, se qashtu thanë që e lojt i gojen, ja ledzova ato që e kishu në Instagram, në Facebook, kërë kishkru, ajo kjo kërkim falje, Matoshi, qaja? Se di, se di që me thonë. E ledzova dhe në falje. Nëse dikush thët është një i fyme, qysh ma ti pejshanë edhe me pëthu nëse u një i fyme, ose kuptaj këtë gjumë. Nuk e kuptaj. Ajë në një farë njërë, tha kush dhe që u një i fyme, në njëna qështu dishka, formulloj, njëna keqë. Ajo është një farë kërkim falje, ndoshta është një diplomatike... Shola, unë mendoj që ajë do duhe me kërku falje mas pojnë nga vetë shqiptarët. Po sigurisht. Nga na. Sa e ka dëmtu Shqipnin? Po asy e ka dëmtu veten, imazhin e shtetit, po cilin lunë, na ka dëmtu neve këtu si... Qashtu. Njerës që shohën futbol edhe japën vetit guzim me komentu, me interpretu futbolin. Pra ndaj ajo dasht me qenë shumë maj sinqert edhe ndaj nesh. Se lemo ndaj fshinjve me cilet... Deshtu më nasës, deshtu me ndojmë geografinë, ndojmë ekonominë, ndojmë shumë gjonat për bashkëta. Nesër mund t'jemi edhe miqë pse jo. Edhe Lorek, në anën tjetër nuk më duket në regula e UEFA-s me dënu ekipin. Po dënu Milin Dakun, pëse me dënu ekipin? Pse duhet ekipit tash me pagu për Milin Dakun? A bërë me mas pigu? Unë s'pi di këto regula, po nësë më në mas pigu. Ekipi o dënu për gjona tjera. A për gjona tjera? Për tifos. Edhe për tifos. Pse tash duhet mu dënu, a për shkak se o fështirë minë zonë që ata tifos nuk din cili për bërtet? Pra, kur të thot, kur të... Të ndenimet për publik, po. Kur këndohet në karë, dënimi automatikisht i shkanë federatës. A nëse edhe në që individualisht, për shambull, krenor Shola ka qenë, ka hymë fush ose diçka, atër është... Mi, po, kur këndohet në karë, a këta... Të vëzët shqiptarë së bashku me të vëzët kratë, kam bërë thirje kunder fëqinjëve tonë. Dhe i risa, edhe të vëzët serbë,